Përshëndetje, përshëndetje dashumisht, takohemi së bashku këtë mesdit, jemi me Pagjurm këtu në Report TV, ku mesditën e sotme do të cilim një histori nga Tropoja, një baba, një 34 vjeçar, i cili ka unë burzulli kontakti me vajzën e ti për para 8 viteve, pasi ja i unda me bashkëshorten, kjo e fundit u largua, mori vajzën dhe babaj nuk ka asë një loj kontakte. Artan Gjon Papa i ndodhet me mua në studio me njëherë, përshëndetje dhe mirë se erdhe, Artan. 8 vite kanë kaluar dhe ende nuk e një informacion për vajzën. Ska mas një informacion. Pas divorcit, nëna u largua? Pas divorcit, nëna u largua dhe... Unë e mora rrugën për Greqi, pas taj. Gurbet. Por, në momenti që ju divorcuat, besoj që gjukata kujdestarin jala nënës, ndërsa ju të drejtat e takimit me vajzën. Po. Por, pse nuk ndodhën këto takime? Qëfar ndodhin mes teje dhe ish bashkëshortës? Takime, sepse ndodhën një parë konflikti mes nesh dhe... Pas divorcit. Pas divorcit. Mirë, Artani, vetëm pas pak do marrë feni këti histori, ju keni ardhën të studio për të kërkuar vajzën tuaj, për të rilidhur kontakte, sa vjeç është sot vajza? 13 vjeçë. 13 vjeçë, për para 8 viteve ka qënë 5 vjeçë. Që në moshën 5 vjeçare keni parë? Që në moshën 5 vjeçare se kam pa ma asë le kontakte. Keni në informacioni, jeton brënda Shqipëris, apo këtë dali ashtë? Së kam asë le informacioni. Nuk keni asë le informacioni. Jo, këmë informacioni këmë që di që është martu në ona vetë, dhe ka që informacioni këmë. A, është rimartuar ishë bashkëshortja. Mirë, pas fakt do marafeni këtë histori, pas i duat anis me një letër. Një letër që ka ardhur në studion e emisionit Pagjurm, një zonjë në ka dërguar një letër dashumish, në fakt jo letër është hapur fillimisht nga kryeredaktorja emisionit Elda Lamja, një zonjë nga Berati që në ka dërguar një letër dhe ne kemi vendosur që letërën e saj të lezojmë sot, këtë mesdit në studion e emisionit Pagjurm. Përshëndetje, Odeta, në rast të parë ju përgëzoj për emisionin, jam e fokusuar pas ekrani tuaj dhe pëthuaj se ju ndjek gjithdo ditë. Shonjarje që ndodhin edhe në kanalin tuaj YouTube. Sa më shumë që ju ndjek, a që më te për ngrejt dhe unë pikpyetjet për jetën time. Nuk e kam patur të letë. Për kundrazi, kam vuajtur shumë. Viti 1997, më gjen një vajzë të re. Me ëndra dhe dëshira plotë. Por në gjari që ndodhën, ma zbehen për gjithë një shkëlqimi në sy. Deri ditën, kur pa besisht, një plumë qorë deportoi tej për tej trupit tim. Nuk do të arroj kur atë moment të datës 23 mars të ati viti, kur jeta ime mori një tjetër kthes. Me dërgimin në spital, gjendja u bë edhe më e vështirë, pasi fillimisht mjekët nuk i dhanë shpresa familjarve të mi, kur unë rash në koma. Mu desh dy javë të luftoja me qënjen time, deri ditën kur munda të hapja sytë. Por bota atë qastë për mua ishte përmbysur. Një pjesë e trupit tim nuk funksiononte më, dhe unë nuk ndija gjymtyrët që të më lëviznin. Një paralizë më kishte marrë këmbën time të majtë. Jeta vazhdonte për bashkëmushatarët e mi, ndërsa unë përfundova një karrocë me rrota. I shija ato tek qeshnin, gëzonin, krijuan familjet e tyre. Për kjo, më dha forcë dhe guxim që unë të vazhdoja luftën për veten time dhe të ardhmen time. Më dukej se familjes isha bërë një barë, pasi dhe mundësit ekonomike ishin të pakta. Kështu arrita të pranoja realitetin dhe të mundohesha për të ndryshuar gjithçka me këmbën zvarr. Tre vite pas kësaj ngjarje, teksa isha përmirësuar paksa, vendosa të krijoj edhe unë familjen time dhe u martova në qytetin e Poliçanit. Por kur jeta të merrta të fjetën, nuk ka gjë që e ndalë. Unë undava pas pak muajve martes, ndërsa në jetë kishte ardhur drita e syve të mi, vajza ime e vetme. Vuajtja është bërë bashkudhëtar i jetës time, kur shoti mbi që rritet dhe unë e pa mundur për të realizuar dëshirat e saj, ëndrat e saj për një shkollim. Zoti më dha një mrekulli, dhe nuk dua të humbas shansin për t'i dhuruar asaj jetën që meriton.
ajo sot është 19 vjeç dhe unë dëshiroj ta bëj të lumtur. Me respekt, Trëndelina Zenuni, e cila më ka lënë edhe një numër telefoni. Dhe dikush nga stafi të më ndihmoi me telefonin, pasi unë dua Trëndelinën ta marr në transmetim live. Ndoshta nuk e di nëse është duke më ndjekur në këto momente, por letra e saj na ka prekur të gjithëve për atë që ajo rrëfeu. Më vjen mirë që më ka lënë dhe një numër telefoni, dhe në këto momente unë do e krijoj numrin për ta marr. Uroj të më përgjigjet. Zilja po bie. Është pikërisht Trëndelina Zenuni, e cila na ka nisur këtë letër në redaksinë e emisionit Pa Gjurmë dhe ka treguar jetën e saj. Përshëndetje. Përshëndetje, me zonjën Trëndelina Zenuni flas? Po. Un jam Odeta Dume nga emisioni Pa Gjurmë, jemi live këtu në Report TV. Përshëndetje zonja Odeta, ju përshëndes me zënër. Po. Dhe kam ndjekur emisionin tuaj. Je duke na ndjekur në këto momente? Po. Un sa po lexova letrën tuaj, zonja Trëndelin, dhe u prekëm shumë nga ajo që na ke shkruar. Po, edhe unë jam shumë emocionuar për jetën që kam kaluar. Ma vjen shumë keq që në vitin 1997, një vitin mbrapsht për gjithë shqiptarët, ju keni marrë një plumb që ju ka shkaktuar dëme të mëdha në një pjesë të trupit, ku ju jeni dhe një karike me rota, dhe keni luftuar shumë, por na keni bërë një kërkesë për vajzën tuaj, ku doni ta bëni të lumtur. Po, për vajzën, sepse ëndrat e mia u prem për gjysën që në vitin 1997, kur isha një vajzë e re, ëndrat u prem për gjysën, por unë sot jetoj vetëm për atë vajzë. Dhe atë vajzë dua ta bëj të lumtur, sepse atë kanë dritën e syve. Pavarësisht mundohem, 2 vitet e para, në 97-ën që nuk kam marrë plumb, dhe deri në 99-ën kam qenë në karrocë. Por, vindjet më shoqërojnë gjithë jetën time, nuk ka ditë të mos kemë vindje, sepse një pjesë e trupit tim nuk funksionon. Dhe mua më vjen keq. Këmba e majtë është paralizuar plastisht. Por ju ndohem, por është e pamundur për mua. Dhe ju besoj, por Zoti ju ka dhënë dhuratën më të bukur, vajzën. Po, për atë jetoj, vetëm për vajzën jetoj. Por kur e shikoj vetë të trishtuar, kur unë kam dhimbje shumë të mershme, dhe shoh që gjithmonë kur kam rinje të smeshme që si përbaloj dot, ose dje dhe në gjendje show, gjendje të fikti, vjen ambulanca, shkoj në urgjens, si të vajzës gjithmonë janë të përlotur. Më vjen shumë keq, sepse në letër më kishe shkruar për martesën, e cila nuk funksionoi, vetëm pak muaj dhe më pas ti je divorcuar. Po, jam divorcuar dhe kam ikur me gocën 6 muajshe. 7 zën, apo kishte lindur vajza? 6 muajshe kishte lindur. E qartë, po. Dhe jam larguar me gocën 6 muajshe, dhe sot vajza është 19 vjeçe. Ku ka ëndra dhe dëshira për të vazhduar studimet e larta? Po, kam mbaruar gjimnazin dhe për shkak të ekonomisë, pra sepse unë jam e sëmurë. Ju nuk mundeni do të përballoni studimet e vajzës. E kuptoj qartë, çfarë dëshire ka vajza për të vazhduar studimet e larta, në cilën deg? Vajza ime e quaj në Antuela, po si eshti të rasim Ana, shkurt. Ana. Ana. Ëndrat e saja janë gjithë moment që më thotë, mami thotë mua më pëlqen thotë estetika e avancuar. A, estetika e avancuar. Po? Po, në Tiranë. Apo dhe Akademi Rendi, këto dy gjëra më ka... E qartë.
E dashur të ndelina, unë të premtoj që shumë shpet, një prej gazetarve të mi do udhëtoj drejt qytetit ku ju jetoni për të folur nga afër dhe të premtoj që shumë shpet do jemi në këtë studio. Do shta ne arrim qëllimi që ju vajzën të aboni të lumëtor. Faleminderit shumë, zonja Odeta, ju përshëndes në zëmër, juve në ratë parve së prasit tuaj, kur ju kam dëgjuar për herë të parë, gjithmonë një shofë emisione tuaj dhe më bëjnë duke si kur gjejmë ngushëllim, përse janë shumë e vuajtur, shumë e hale, dhe më përndjekin për ditë dhimbjet në trupin tim. Dhe ku shofë që shoqet e mia punojnë, venditojnë, me qenën e fëmijëve të tyre, unë gjithmonë jam e trishtuar dhe më tepër e stresuar dhe e përlotur. E qartë, e qartë. Unë të falenderoj që ke besim tek ne dhe vendoset na nisësh këtë letër. Do jemi bashkë në kontakt dhe uroj takojemi sa më shpejt në këtë studio. Faleminderit. Falenderoj. Dhe të përshëndes. Të përshëndes nga ekrani. Faleminderit, përshëndes. Të falenderoj, të falenderoj. Isha në të lidhje telefonike me Trëndelinën e cila na kishte dërguar këtë letër, një letër vërtet prekse, ndërkohë që në redaksinë e emisionit pa gjurmë bërin shumë letra dhe unë gjej momenti të bëj thirrje gjithë atyre që po na ndjekin, nëse kanë ndonjë problem apo qoftë të bëjnë edhe ndonjë surprizë brenda familjes, mund të drejtohen tashmë televizionit Report TV. Regjia në këtë moment do më ndihmoj me adresën postare ku ju mund ta mbani shënim, nëse keni historira të ndryshme, mund të na shkruani pikërisht një letër me adresën që ndodhet në ekranin tuaj, po e shikoni këto momente dhe do bëheni shumë shpejt pjesë e studios e emisionit pa gjurm. Ndërkohë që do vazhdoj tashmë në këto momente me historinë e Artan Gjon Papaj, dashur miq, një 34 vjeçar i cili ka humbur zhollë kontakti me familjen e tij, më sakt me vajzën e tij përpara 8 vitesh. Çfarë ka ndodhur me martesën e tij, ne do ndjekim një material dhe rikthehemi në studio. Kena qënë ashtë lidhjë në redit sa së kështë shantës me në nda njeri. A jem kërkaj i kënë gjithë moment. Një baba prej 8 vitesh është në kërkim të vajzës së tij të mitur. Artan Gjon Papa i drejtohet emisionit pa gjurm me shpresën se do të mund të rilidh kontaktet me Albionën e vogël, të cilën për herë të fundit e pa në vitin 2014. Me trishtimin që i dallohet në sy, 34 vjeçari nga Tropoja tregon se si në tentativë për të takuar të bijën, jo vetëm e humbi atë, por përfundoi edhe pas hekurave. Ata e shkova me marrë vajzën, në smava, në aty lini konflikti. Banë dërëndësimin, shkova të burgi, bona 2 vite burgi. Në Nakuz, për dhunë në familje, i penduar për veprimet e së shkuarës, djali nga Tropoja pranon gabimin që i kushtoi shtrenjtë. Të martuar prej vitit 2007, marrëdhënia mes Adrianës dhe Artanit përfundoi shumë shpejt. Një jetë ndarë mes Shqipërisë dhe Greqisë bëri që çifti të kishte konflikte të vazhdueshme. Edhe pse në vitin 2009 ata u bën prindër të një vajze, situata në familje sa vinte e përkeqësohej. 4 vite më pas, Adriana vendos të kthehet në shtëpinë e prindërve pas dhunës që bashkëshorti ushtronte mbi të. Artani shkoi atje për vajzën, por përfundoi duke dhunuar të gjithë familjen e bashkëshortes. Konfliktet e para kanë lindë, do të thonë drejtë sepse unë kuat e para pisha, do të thonë. Pisha dhe pia, aja është gjaja ma, si kam rranë pishman ma shumë ma një jetën teme, pra si gjaja si kam rranë pishman vetëm nga i pijës. Sepse pia jo që të shkatërën familji, për të shkatërën gjithë gjë. Dhe aty për shumë më të ketë drejtë ajo. Ta është ajo, së është në 13 vjetë. Ka 8 vite që, a për 8 vjetë që kam pa, në grejtë tash. Artani nuk ka reshtur së kërkuar i vajzën, dërsa tentativës së vazhdueshme për të vënë kontakte me ish bashkëshorten, kjo e fundit i është përgjigjur me blok në rrjetet sociale. Kom hinë adresat, sajnë e kom shkryt, e zjeta një adres, ish shkryt, a dhe përshë më blokoj. Oke, më blokon së dhe për ish familje, nështë ta ka ndërtu familje tjetër, për pak të një përgjigje, që ta di së jam në gjallë. Se cili prej ish bashkëshortëve pa jetën e vetë. Vajza 13 vjeçare jeton me nënën, ndërsa Artani është bërë për herë të dytë babai një vajze 4 vjeçe. I ka folur shpesh për të motrën, edhe pse ajo nuk e ka parë kurrë. Dëshira e tij është të mundësoj një takim me tyre, ndaj i përcjell publikisht këtë mesazh. Ta di që babën e ka gjallë,
Ka dhe një motër si quhet Amelia, është 4 vjeçë. Dhe pak në të kemë kontakt me motërën e vetë. Që është, ku është, a ke folë në tamë, thotë mu, kash. Artani nuk ka dieni se ku jetojnë sot në nënebi, por nuk ka ndërmënd të heqë dorë nga kërkimet edhe pse i është mohuar e drejta për të atakuar vajzën e ti. Kjo është historia e Artan Gjon Papaj, dashur miq. 8 vite pa e takuar Albionën tënde. 8 vite. Çfarë ndodhi? Po. Çfarë ndodhi? Ndodhi. Ju çfarë viti jeni divorcuar me bashkëshortën? Ish bashkëshortën. Jemi divorcuar tash, un pa i baj. Qysh në 2009. 2009. 2009, ja. Pas divorcit, a patët ju kontakte me vajzën tuaj? Pas divorcit, kam pas kontakte me vajzën. Po? E kam taku regullisht, s'ma kanë nërë. Si pas vendimit të gjukatës, normalisht, po? Qa vendosë si konvetisht gjukatë? Mos mëndësia financiarës, se edhe gazetar tu më kam pas të qarë punë bajon. Kështu me siguracione me këta, është shumë vështirë me gjithë punë në Shqipëri. Artan, e kuptoj, ti kemi gruar jashtë. Por, në momenti që ju u divorcuat, gjukata qëfar vendosi? Ju kishit detyrimin ushqimor për të paguar ndaj vajzës dhe takimet? Kisha detyrimin 95.000 lek muaj dhe takimet. Dhe takimet, si pas datave që i ka caktuar gjukata. Këto takime funksionuan? Këta takime funksionuan, nuk është që unë jo kisha vu me dëshmëri që unë ta marrë sa e më ka caktuar këptem. E takojsha në rrugë, e takojsha në për kafe, ne e sërdal kemi në anë. Ju jetonit në një qytet në atë kohë? Në një lagje, të ishë. Në një lagje, në Tropoj? Tu, në Tiran. Në Tiran. Ju jeni nga Tropoja, por keni jetuar një zhvendosur në Tiran. Pra ti nuk ishe pengesa, nëna e fëmijëve nuk ju pengonte që ju kishe takim me vajzën në atë kohë vetëm 5 vjeç. Vetëm 5 vjeç. Por si u ndave me vajzën? U ndava se unë faktik ja unë krijova familje tjetër, u martova për herën e dytë. Ju vazhduat jetën tuaj, po? Po, edhe nuk ka shumë se... Ta është pa bon i farë kohë me grune dytë. Asë më në thënë që unë ata kërkoj vajzën, apo... Po? Të shë e farë më shtetin të asajna. Ju u larguat nga lagja? Ku jetonit? Po, ata u larguat ma para. U larguat nga në rruga Jordan Misja, Selikutra dhe ranë në institutë, si opreshën në shpinë. Po? Kjo noza që e kapi, jo prishë banesë. E qartë? Edhe nga aty unë s'kam marrë asnjë kontakt tjetër. Por ju e mësuat vendbanimin e ri të ish bashkëshortes? Jo, vetëm si e disha si vend, se ku janë, ama unë s'kisha shku, sepse edhe kjo frika e ishte po në Tiranë? Po në Tiranë. Po në Tiranë, por pse nuk tentove të shkoje? Sepse brenda qytetit ishte? Sepse une kam bërë një 2 vite burg për këtë punë, dhe nuk desha që unë... Keni bërë 2 vite burg? Konflikte. Po aty lini konflikti. Në momenti që ajo u largua? Jo, ishte aty. Edhe unë shkova ta marrë vajzën. Po dhe qikë si shamirë, unë. Po asë njerë mu në kjo s'ma gona alu. Edhe... Më thej nuk kisha pak mirë atë ditë. Qfarë duhet të kuptojnë? Nga gjendja, kisha konsumuar qikë alkoholën. Kishe konsumuar alkohol? Po. Edhe shkova me kërku, po gjithë një ajo s'ma gona alu. Edhe më thotë mu vajza është në gjumë. Oke, thash unë. Ska problem, bëna mu kësi unë, bëshku dojnë vajza në derë dhe më thire. O babi, o babi, aty unë këtheve, thash përpëse për mu vajza është në gjumë. Një që unë e këm pas një konflikt në të në jera, apo me dhënua, apo zhënë. Vetëm thjesht debate me zveti. Gjo, Artan, ndoshta ajo të ka parë gjëndjen që ti ke qenë i dehur, dhe të ka gënyër, sëpse unë jam vetënën, dhe besoj që aja ka bërë për këtë gjë. Se ti e pranove vetë që unë nuk isha fort mirë atë ditë, kisha konsumuar shumë alkohol, ke qenë i dehur, dhe normalisht ti ke shkuar të dera ish partneres, ke trokitur për të kërkuar vajzën. Ajo të ka parë që ke qenë i dehur dhe të ka gënyër që vajza është në gjumë. Por fëmija s'di të gënyej dhe ka dalë me vrap të dera, unë besoj që kështu mund të ketë ndodhur, pa e ditur situatën, unë nuk e një fare ish partneren tuaj, por mendoj që mund të ketë ndodhur kështu. Pa dhe më të ketë në dhe ashtu, po mu më afërt më futi me në kjo, sepse filloj dhe nona vetë, po je pasiot mirë ndaj meje,
duke fut, jesh gru ndaj mejes, unë jam i sigurt edhe sot se ajo s'do kishte bën kurr. Çfarë ndodhi? Ndalemi pikërisht tek ai episod që ti shkove i dehur, ajo të tha vajza është në gjumë, vajza doli, ju As i lloj debati nuk ishte me bashkëshortën unë. Po pse vetëm i thash nove, pse më gënjeve, thash vajza në gjumë përdesa doli. Edhe ti bën debat me të, pa ajo me çeshme, sa ajo ka pas zakon për herë, ajo kur më pa ikëm se si mirë, e marr kë me çeshme. Jo me agresivitet. Po doli nona e vet, edhe më tha mua, tha ti s'ke drejt, tha vish këtu fare. Ajo doli me agresivitet, po njeriu ka ish vjera. Po. Po. Atë në atë moment mu kapi ajo gjaktë se si ja ime, edhe pak kishaj natë pse më gënjeu. Po unë si u shpraza, unë gjithë një lirëshëm, farë. Aja me qeshëm... Kjo shpraza në i farënjurë vetëm dhunë psikologjike, jo fizike, po, nda i shpartë njërës. Fizike s'kam përdojrë asë i herën. E qartë. Edhe, po, kur doli nona vetë, atër u agresurë vu puna. Situata, shumë, po? Po. Edhe doli motra vetë pastaj, duke zhujtë gore, budalishe, shapka, qa e zhanë i kemë mandë përdojrë. Po. Edhe unë që me banë hynë amre, në... Janë gjitë avojës, dola për jashta. Momenti më vunë edhe ajo mbra pa mu. Po atë dulin edhe vlezë. Si, hyre brënda more vajzën? Po. Edhe ike? E mora dhe dola për jashta. Me gjithë vajzën? Me gjithë vajzën. Po? Kjo më vunë mbra pa. Pas fej, kur të porta erdhe në vlezë dhe kësajna. Po. Aty jem konfliktu me ta, une. Po gjithë një, ajo, dhe një se mund të thonë, ja, i ka ban, ka kësy, sepse gjithë një një ba me mbrojt vetën e vetë. Po. Por, aty une e ka mbrojt edhe vajzën time, edhe këta. Që mos na kapin mbrojtur vajzën tënde. Mos kapin në gur në gjë, i kam futë të dia mas veti. Se ju kanë gjuajtur me gurë. Po, me gurë me çka kanë muajt më. Por gjithsesi ti atë ditë që ke shkuar nuk e ke respektuar vendimin e gjykatës. E kuptoj që ajo s'kishte ndaluar, ju nuk e respektonit vendimin e gjykatës, ti vije sa herë që dëshiroje për të atakuar vajzën, sa kishte penguar, por atë ditë që ishit dehur ndodhën të gjitha këto konflikte. Po, besoj që i bër pishman për atë që ka ndodhur. Jam ba pishman shumë unë. Ja kam thënë edhe gazetarëve tu, sepse unë nga pia unë s'ja falë vetes kur. Ke humbur kontaktet me vajzën. Prej atij momenti. Prej atij momenti kam humbur çdo lloj kontakti. Si njoftoi policia? Unë rash edhe në burg pastaj, po na burgin. Ky është momenti që ju rat në burg? Nga ky konflikt? Po. Është njoftuar më njëherë policia. Është njoftuar. Nga njerëzit e ishnuses. Po. Por ju jeni dënuar për dhunë. Unë jam dënuar për dhunë. Por ndërkohë ti po morë fe në këtë studi që kanë qenë ata që të dhunuan. Por, i shkunetrit. Unë ata erdhen në portë edhe erdhen drejt meje. Ata pastaj unë kam lanë bajzë, kam lanë çdo gjë dhe ata zhujën e zhujën ta. Pastaj ne sa kam hyrë, deri ne sa kam hyrë prapë për zhytim mëna, këta kam lanë jashtë me gjithë vajzë. Po. Edhe mëna era konfliktuar me vllajën e saj. Pra, sheri ka vazhduar dhe në ambjente. Edhe kam dalë krejt i lirë, shumë, se kam ditë në borë, që janë lajmëru asë policia, asë gjënë. Kam dalë lirë, shumë, kam ecë, një 20 metrë në rrugë, kam dalë rrugë kërëshuara, kam dalë policia. Pra, policia ka ardhur në moment, që momenti që ke dalë nga shtëpia, moment, sa ke dalë të rruga kërësore, i ndaluar nga policia. I ndaluar nga policia, dhe jam i bindu se kjo është dhe ta kështë të bënë kur, po e bënë motra vete dhe pastaj qëtimet e nënzve, sot dhe pëse kesh më burg, unë e disha se kjo e vunë shumë, sepse nuk ishte shpirt në kesh që të shkojnë dhe në atë situatë. Pra, ju mendoni që nuk ka qenë nëna e fëmive që ka denoncuar në polici, ja. Për dhunën e ushtruar, si por, nga ju jemi sigur, edhe... Sa e nuk di, kemi mjallan botën, miraj 129, as emrën e vetë nuk di këta shkrujnë. Pra, na jemi isha e sigur se si, ajo nuk di kemi ba denoncime këta gjana. Unë denoncimin e kam marrë ose nga nana e saj. Ju dëshoni ju, por nuk dihet e vërteta. E vërteta unë jam i sigurt 100% se nuk mund ta ketë bërë ajo denoncimin. Edhe në divorcin që kena hapon janë dy firmat e mia. Sa ai nuk di që më shkruajta emrin as mbi emrin as kurrë. Është analfabete. Nuk di të shkruaj, vetë lexoj. Ka pas klas, as në klas shkollës se ka apo. Edhe unë jam mundu me çdo lloj mundësie me majt edhe mi dhanë atë rrugë që u kisha vetë. Kemi dhanë rrugën në sonë një rrugë kam pas gabura në jetën time dhe si a fali vetës alkoholin. Që mështë ta kisha pa, dhe isha prapë sot me këta. E kuptoj, je penduar për këtë gjë? Shumë jam penduar. A ke mundur t'i kërkosh falje? Jo, nuk kena pas ma asë i lejt takimi me zveti asë i gjë. A ishte dhe momenti fundi që ti u takove me vajzën? A ka qenë momenti fundit. E më pas? Masi kam dalë prej burgi... Me sa u dënove fillimisht, që ta kuptojmë, sa u dënove? Dy, fillimisht jam dënu 3 vjetë. 3 vite, po, e qelirie? 6 muaj. 3 vite e 6 muaj e qelirie, dhe sa kreve? Unë kreva 2 vjetë. 2 vite? Po. I kreve në cilin burg?
6 muaj kam bën, Tiranë, 302 dhe tjera të përshkruaj. Edhe gjatë kohës që keshën izoluar, besoj që nëna nuk ka ardhur ta sillin vajzën ta takosh në burg. Nuk ka ardhur ta sillin vajzën edhe prapë nga burgi kam kontaktu me ta, po nuk. A ke pasur kontakte gjatë kohës që keshën në burg? Po, e kam thirrur. Çfarë ke komunikuar me ish partneren kohën që keshën në burg? Si është vajza, më nga aty e kam kuptuar se po ta kishte bën kjo në moment ma kishte shpill telefon, do të ishte interesuar për mua asnjëherë. Por e ka hapur telefonin. E ka hapur telefonin, ka ardhur te burgu. Por ti e paske patur mundsinë ti kërkosh falje. Se disa ke rënë në burg, e ke marrë në telefon dhe po ajo u agresua gjëna, Odeta, sepse nona e veta mrapa i dha shumë ultimatume. A do bësh këtë punë si thamun ose do dalësh për jashtë? Kjo s'kishte mbështetje tjetër, vetëm nona kishte. Se për vllazën si ka kjo. Por pse u divorcuat ju të dy? U divorcuam pra nga... Se ky është konflikt që ka ndodhur pas divorcit, ku më pas u dënuat për dhunë, ku kryet 2 vite burg, por për çfarë u divorcuat ju? Kush ka qenë shkaku i divorcit? Ky ishte shkaku i divorcit sepse në momentin që isha në burg, ja kanë mush me emën që ne bëjmë divorcin. Po si? Divorcin në ana ligjore, po ju ishit ndarë, prekosh. Ti nuk jetohen në të njëjtën në banesë me... Ja. Po pra, ju ishin ndarë fizikisht me njëri tjetrin. Ishin ndarë fizikisht, po... I lënë procedurat. Pse u ndatë ju? Pse u ndam kështu fizikisht? Po, që ajo jetonte te prindrit e saj, në nënën e saj dhe ti jetoje më vete. Jo, deta u ndam sepse unë gënjeshtra t'i kam shumë besdi. Ju pretendoni se ajo ju ka gënjur? Kur unë ta jap një drejtë dhe kam shumë besimin te ti, nuk ka nevojë të më gënjesh sepse gënjeshtra sot sa do që të gënjesh sa hall pa dal. Për çfarë ju ka gënjur? Unë rradh për hajde ja kam fal shumë herë, po momenti kur ka gënjur babin tim, aty s'ja kam fal. Çfarë? Se shko të prendit, thire babin telefon ku këtë qanë, ku je jam të prendit, ka thonë Artani, në paja thonë fare. Momentit që unë i thonë që a mos shko, ajo shko i ke. Tani, dhe 2-3 hera shë kam zonë për makina tjerëve, ku shë kjo është quni gjajës, ku shë kjo quni gjajës, për nëse tash, për ta thonë publike, quni tezës nuk është qmenë më ardhë me të puhë të dypë, se për cili, ato janë zona ekstreme. Pra, ju pretendoni se ajo ju ka trathuar. Jo, pretendoj, po jam i sigurt. Se ka pasur edhe motrën e vet në ekstrem. Sa unë ja thëm nga... Nësë flasim për familjarët e tjerë. Nga kjo studio ja thëm se e kam nem me këkët shpirtet edhe sot aja është apo për amet motrën e vet. Sepse, kërë për t'hy është mes një qifti janë shumë gjinaf. Për t'ja jepsh motrës rrugën e gabuar që ke vet, mos ja je pas kujt maje për veti. Unë kam pas mundësit shumë shokë, shokë që mi fut në rrugën timet gabuar, për së këmë bërë asë njëherë. Unë edhe sot mundona që ku shof njërë që pinë, unë i shof me shumë urrejtje, sepse i kam... Ju e keni lënë sot alkoholin? Ba bëj 3 vjetë që këmë lënë. Dhe më vjen mirë, që nuk jemë përdëru si alkoholin. Njëri ju që ja di ma për nëja ma nga kërë studia, është blaj ishë grusë dytë. Blaj i grusë dytë. Ajo është bërë shkaktari që unë të lënë alkoholin o t'jap dërheqje. Kunati? Kunati, ajo bërë shtysi ma i madhe ma edhe gruja që kam sot. Më vjen mirë. Dhe të pjesë edhe për jetën që bënë sot, i një bërë sërish të baba me gruan e dytë? Po, kam edhe i vajzë tjetër. Kedhe një vajzë, sa vjeqë është? 4 vjeqë. Me jetë ta kesh. Ajo është e vogël, por do vi momenti për t'i tregoni që ka një motor. Gjithë mi dhe ja këmë gjitë me shkrujnë në temet parë në dhe aja ka shkrujnë në parë temen. Si që e të vajzë? Amelia. Amelia. Oh, është emër shumë i bukur, emër shumë i dashur edhe për mua, Amelia. Ndërkohë, E lam bisedën pikërisht tek burgu. Gjatë kohës ishe në burg, ti më tregove që partnerja, ish partnerja, gruaja e parë, ju mori në telefon. Ja, e këmë marrë. E keni marrë ju, pak rëndë si ka, e morët ju apo ajo. Qëfar diskutuat? Sepse, më the, unë nuk u takova më dhe së në të pyta, a patë ti në një mundësi, ti kërkoj e falje për atë që bëre, se në fund të fundit, unë jam askush të gjykoj dhe të paragjykoj, asë këntu në studio. Por nëse kërkoj një opinionin tim, ka qenë gabimi juaj atë ditë. Në shta ka qenë gabimi e, po unë s'kisha si ti kërkoj falje për derë një saune, hynë i radhe, po bësha denimin për atë gabim që kam bërë. Unë po bësha denimin, 2 vjetë pak heshi lirinë. Po është umane të thuash dhe më falë. E? është umane të thuash dhe më falë. Po. Do shta këtu në Shqipëri me shkujt e kanë të vështirë. Aja edhe për të thasha, për të kërkojsh apalje, edhe për të kërkojsh apalje, është një gjën që e disha e sigur së nuk më falin. Do të fali? Nuk më falke. Ke. Sepse... Po pëse e ka që sigur, sepse ti ketë vite që ke umbur kontakte tashmë? Kësana ja bleshin me një shumë kalaj. Si ju po e të rëgoni, si kur aja ka qënë
në një zhvillim të vonuar, nuk të gjithë e komandonin, po ma përshkruan në në fëmijës. Edhe mbas kam dalë nga burgu, mund të apaj një burë, mu mund të më qujnë budalë, edhe më kanë qujnë budalë shumë njerëz, unë nuk e bëjnë nga që jenë budalë, po e bëjnë që unë e kam një zemër, që po ta ketë gjithë kush i zemër në teme, Shqipëria së dhe ishte ndryshë, jenë këtë gradë që jemi, po së ka asë një. Edhe mbas kam dalë nga burgu, prap jem taku me ta, kemi pirë kafe, por jetë që këmë bo ma bete, që mu ba... Mardënit janë regulluar, edhe pas divorcit, njerëzit duhet jenë të qytetëruar, për mirë të fëmijëve. Pas që këmë bo burgun, këmë dalë, se këmë po deta që së kanë nësë të deta, janë ka i vrasin, ka i therin, ka i nisin, mu së më ka shkua si herë me janë në atë lejë situati që ta vrasin për ta një. Në ekstreme të shkosh derin në atë pikë, si që dëgjojmë rëndonët. Si dhe mos njerë për të radhëti, ju pretendoni se ajo ju ka tratuar dhe pjesa e Shqipërisë nuk fali, sidomos zonat e tona erë, banor, banësor. Nuk pranohet askund. Jo vetëm në zonat veriore, por jugore dhe Shqipërinë e mesme dhe kudo, besoj unë, tratia nuk pranohet dhe nuk falet. Dhe kanë qenë të drejtat e tua që ti të shkohet drejt divorcit në momentin që ti jo ke pretenduar, por e ke faktuar që ajo të ka tratuar. E qartë, ajo nuk e ka pranuar asnjëherë tratin. S'e ka pranuar. S'kështë që me pranua e sa jo ishte e ditën edhe e sigurët me vetën e vetë. Ta shumë kërë këmë kapë makinë me shogun. Se, Artan, është tjetër të dyshosh, të gruajat, të dyshosh, të tjetër të kjesh faktët dhe të faktur të ratin. Makinë me tjetërin, unë atë dyshimet e mija në marë janë që janë, se unë përdej sa të kapin makinë, ti nuk i hipë këtë. E qartë, mos të hymë këture bisedave, e qartë, se kanë qënë probleme tuaj të brëndshme, e kuptoj, ju e keni faktuar, a ju ka tratuar dhe ti me një ke kërkuar ndarjen. U largove ti, apo në i famënyre e dërgove të këfamilja? Divorcin e kanë kërkuar ata, momentit që unë isha në burgë, që mështë kemë unë asilëj... Jo, nuk flasim anë ligjore, e di që ka ndodhën më pas, ku ke qënë ti në burgë. Flas momenti kur ju keni qënë bashkë në shtëpi, në momenti që ti e kape matë, që ishte me dikë tjetër në makinë. Nuk ka në përkëtë. Që ndodhi? Ju e dërguat në familjen e saj? Për shkak pjesë të ime, ka në që na jemi nda që... A nuk ka ndodhur për tratin ndarja? Ja, ja, ja. Unë e dimë sot që ja këmë përmenë, asë që herë. Po ti ja pas ke falu tratin? Unë ja këmë falë gjithë dhe gjithë, po... Se më the pak më parë që vetëm tratia nuk falë dhe unë dyshova që ti ke shkuar në divorc për shkak të tratis. Ti ja ke falur. Ja, këmë falë dhe... Dhe prapë është drejta jote, që ti ja falës dhe të vazhdoj e jetesën me të. Për derë një sa, unë e këmë taku, këmë pi kafë me ta, dhe jemi shkuar... Ju ke pi kafe, që të më kuptosh drejt. Ju keni jetuar bashkë në një shtëpi. Kemi jetu, që keni jetu në bashkë, kemi jetu maksimumit 2 vite, ja ma shumë. Po pse? Po kash, kash ishte. Atë, ju keni jetuar 2 vite. 2 vite dhe gjatë këtyre 2 viteve, ti arritë të kuptosh tratin. Jo, jo, ka këta 2 vite, na kemi qenë shumë... Se unë datë ju me njëri tjetrin? Këm shku, këm jetu edhe të shpia kësa në onës që ka pas familja. Po, se unë datë me njëri tjetrin? Unë datë për shkak pjesë time, kjo ishte. Ajo ju ka ndarë një familjëre, jo ju. Se unë e isha agresiv. Po nëse ajo, që të lutëm, se s'dua dhe të përgojojmë në këtë studio, nëse ajo ju ka ndarë për shkak të pjesë, se ti ke qeni alkoholizuar, ajo ka vazhduar jetën e saj, nuk që e trahti, në momenti që e ka gjithë një partner tjetër. Jo, nuk është që kjo partner që e ka gjithë, ta shi e ka gjithë... Pak rëndësi ka, sepse e shqitë më të emision së kurajat ka trahtuar dhe du t'i kërkoj në drejtë. Ja, këmë falu, në gjithë gjithë. Jo, nuk ka lidhje falja, Artan, nuk ka lidhje që ti ta falësh. Artan, ajo është larguar nga ty, për shkak të pjesë, që ti ke përdorur, ke konsumuar alkohol, ajo të ka ndarë, pavarësi se nuk i është drejtuar gjukatës të bëj dhe procedurat, i ka bërë më vonë. Por ajo është ndarë prej teje, fizikisht dhe ka shkuar të familja e saj, dhe ka vazhduar jetën e saj, nuk quhet tradhti në këtë mes. Jemi bashkuar 2 herë, 3 herë, dhe prapë... A, jemi bashkuar, mirë, vetëm pas pak, se ka ardhë momenti të ndjekim këshillat e biznesit, do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë, reklama dhe rikthehemi. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashurmish, jam në studio me Artan Gjon Papa i nga Tropoja, një 34 vjeçar, i cili po rrëfet historinë e tij të dashurisë, ndarjen, divorcin dhe humbjen e kontakteve me vajzën e tij, ku u bën 8 vite ai nuk ka as informacion për Albionën, që shkronja e para përkon me emrin tuaj. Këtë gjë ke bërë te vajza e dytë. Ke vendosur Amelia, ke vendosur emrin tënd. Po kshu emrat e bashkëshorteve, ke vendosur të emrat? Jo, jo, të bashkë. Ah, po kjo nuk është drejt. Aty ne kanë gjithë. Këtë dashur vetëm shkronjat e emri tënë të përdorësh. Adriana e ka pas e një tonë. A po, tek Ardiana me të një të në shkronjë, kuptoj. Mirë. Vetëm gryja dytë s'ka ashtu me ne. Te Amelia, nuk ka emër
Shkronja nga emri grua së dytë. Jo. Majlinda. Këto janë zile që i bën çifti, kështu që është drejta juaj. Fakt asaj ja kanë gjithë dajte vetë Amelias. Amelias. Po. Po ti përfitove me anë e parë, shkronjën e parë dhe the që po ra ndakur dajte vetë ta ketë anë parën. Mirë, në këtë studio ke ardhur për Albionën. Ajo që të bëri për herë të parë baba. Pse që ju ka marr malli gjithë këto vite? Në mëni që ka marr malli edhe shumë, sepse kam pas shumë relata të mira me ta. Se momentit që thëmija, faktikin me thënë, të thëmija kanë dalë shumë menqër. Unë e kam 4 vje që dhe me gjutë të folë tikën trune para sajna. Gjithë shka. Tu vete se aty e mësuti kush nga mrapa. Sot i bjetë jetë vajza 12-13 vjeqë. Po. Dhe ka qenë shumë e lidhën me mua, pra na i mështin, Odeta mu mështin një gjanë, sepse... Lini baba i sajta, unë e kuptoj këtë gjë. Mështin një gjanë, sepse... Unë e këm pas shumë kërkesa që të martuam, për shumë, me gratë martuam edhe me thmi, po së këm pranu. Sepse ta marsh një gru me thmi, edhe ta lanë shtanë në rrugëve, ta marsh një tjetër, ta rrëqë, nuk më kapil që. Edhe kjo mështin që unë, për derë në së këm pranu një thmi të huin që ta marrë ta rrëqë vetë, nuk duha saj tjetër që ta marrën të minë temë dhe ta rrisim. Por, gjithësi kjo është jeta. Gjithësi kjo jeta, ajo po... Ajo do rimartohet, do vazhdoj jetën. Do vazhdoj jetën e deta, të... po... Që ta ketë babën zhjallë dhe ta rrisim të thmija jenë pjethirën tjetër të babë, është një qikë e rëndë. Unë kuptoj që është shumë e vështirë për të pranuar nga ana juaj, por kjo është realiteti. Edhe nga televizioni, nga televizioni juaj po ndjej shumë lajme se po ndodhen e kapi baba, e kapi gjyshi, e kapi çuni gjajës. Nga lajmet. Nga lajmet e qartë, lajme jo, që kusilen. Jo, ma lërshin 3 net, 50 vjeqari me 10 vjeqari në deta. Këtë janë raste ekstreme. Këtë është në rastin më ekstreme, më shkojnë edhe qifti këtina, se unë asësial shëjtë do të sytë me e pa. Sidomos kur e imagjinoj se mund të jetë fëmia ime me ta. Por duhet ta pranoni Artan realitetin. Ta pranoj, po. Edhe ju jeni martuar, keni vazhduar. Nëse nuk ju prishi punë, mund t'i bëj thirrje edhe nga kjo studio, ish bashkëshorti të kësana. Po, patjetër. Që nëse fëmin tim e ka pranu, vetëm ta ktheni çik nga vetja vet, qofse ai ka pas fëmijë edhe lë fëmin e vet për një grua tjetrit. Se unë e kur nuk e bëj që unë ta lanë thmin tim dhe ta marrë një grua tjetër dhe mos të mbinë mamë për thmin. Artan, mos të paragjykojmë. Nuk i paragjykojmë. Sepse, unë duam apo zduam. Unë e flasë që nesë pas nesë, se për të një ovë një zonë, pjesë. Një problem, atër dhe majnë një përgjësi shumë madhe. Si nona edhe bashkëshërti sajna që ka pranu që thmija jem tjetë përzendit. Unë pranaj, kur flas me plët bindje, që unë dene se me marrë një grutë martu me thmi, me minohë zonat i thmija, unë dhe jem përgjesë maj pare. Po pa tjetër. Gjithësi ti i bërë një thirje, partnerit të rritë ishë bashkërët e stuaj, thirja i sotë... Ja bëj një thirje si qëpë se ka qënë e herë martu me dhe dinë se qënë është babaj, mund të komunikojnë me ishë bashkërët e ndime dhe ta bëjnë një marveshë që thmin pak të mos manalojnë. Por, këtë gjëti mund t'ja thuash ishë bashkëshortes, jo partnerit të saj. Po, si ditë që, për atë punë është ataj, këm ullë, jo, mësë atakësh, se njeri u... Se partneri ri mund t'jetë penges në takimin tënë me vajzën? Një bashkëshort ban një martes, mund t'a pysë, është për shumë të grusë, që ka pyta ajo e dyta mua, ke shku gjanat me grutë parë, ke probleme me grunë e parë, së në malë që të pyta i tjetëri. Po. Edhe e, për dhe një sa, e shëf për shemën që njësë me më pa mund nga kjestu u djaj që baba i vetë ka dalë me kërku Albionën, unë nuk kam shëf që ti aprishë jetën e asajna. Ish grus. Aja mund të vazhdojnë jetën shumë e lumë të nga artanës dhe ketë asë kur probleme, dhe ketë probleme dhe një sa unë thminë të më të takoj. Asë kërkoj me marë thminë, unë e thjesht kërkoj që Albionën ata di që ka dhe një motër. Edhe kërkoj që ta din qovë si ashtë në dakord, zdo gjam me pelqim të thmisë, në është ta den njerë se dhe dhe thmija më refuzën, sëpse jam ba 8 vite, por gjithë shka me pelqim të vajzës. Jo me pelqim në anë nësa për tatina, gjithë shka në kam punë me vajzës. Por, gjithësi, unë duha ta sjaroj, sepse emisioni pa gjurë më diqet kudo.
dhe unë jam e sigurt që nëna e Albionës, pra ish bashkëshortja juaj, do njoftohet për emisionin e sotëm. Do shta e mund në ndjeki live, nuk mund në ndjeki, do hy në kanalin tonë në YouTube të në Report TV, do klikojt editarja pa gjurëm dhe do e gjejk të emision. Ne këtu në këtë studio thamë se shkaku i divorcit ishte tradhtia. Më pas, duke rëfyër, ti tregove se shkaku i ndarjes ishte fakti se ju ishit përdorus në konsumusi i alkoholit. Unë tregova se qa rrugë ka njëkë ndaj jetës në momentin që ishte me mua. Në momentin që e ka qenë me ju, ju keni qenë përdorus i alkoholit dhe ajo është larguar për këtë gjë. Ashtë e vërtet. Nuk e më hejë, se s'këm pëse me e më hu, qaj kam e kam. Por e ke menduar që e ka bërë zidhjën e duhur? Që është largu. Që është larguar nga ju? Se besoj kur që ka bërë zidhjën e duhur, Odeta, sepse edhe gruja 2... E ke menduar ndë njerë, Artani, të flasim ma... Edhe gruja 2 që kam Odeta, kam pi alkoholin 3 vjetë resht me ta, edhe kurë në kurë, s'nuk ka të ndu edhe baba e vetë, i ka thanë, hajde vishu, hajde masme, dhe s'ka të ndu kurë që ta bëjnë atë gabim që të vishet, hajde se po i ki tash se... Ja ju do të logikojmë çdo gjë është fëmija në nesër data. Artan, por ti nuk logjikove asnjëherë. Edhe unë jam Artani që i kam thënë, shtëngo. Vetëm alkol. Shtëngo se sepse ti po e bën fajtore, por e thash dhe pak më parë dhe e vazhdoj ta theksoj. Unë nuk kam askush në këtë studio për të gjykuar dhe para gjykuar. Nuk e bëj fajtore për asnjë gjë. Por një femër. Sigurat harruara gjitha fajet e majon. Jetoj me një person që është alkoolit, që është në gjendje të dehur çdo ditë. Kjo nuk është normale, Artan. A e ka marrë vajzën dhe shlarguar të prindit e saj, se ka pasur të pa mundur të vazhdoj jetesën me ty. Por ti si Artan, a e mendove që ishe ti fajtori i kësaj ndarje dhe nuk ka qenë ajo? Për dhe një sa e ke fajnë kërësuar, pas taj fajtere njëllë gjitha. A, kështu e mendon ti, se kështu do da mendosh ti? Por, dhe e mendoj unë, sepse kërë ke një gabim shumë madhë, i madhë i mledhë dhe të voglën pas taj. Unë zë do t'i këtyre detajeve, por ti si kërkuar asë njerë falja, se... Si kam kërku falje, se më ka dhanë mundësia që unë të kërkej falje asajna. Po ti ke jetuar 2 vite më atë në të njëjtën banesë, e ke patur mundësinë t'ia kërkosh faljen. S'kisha si ja kërkej falje, sepse unë isha akoma përdorues alkooli. Se ti thamë më falë sonte dhe nesër shkoj ta bëj, po njëtë nga bim prap, të falë një herë, 2, 3, së të falë mu. Nuk thamë që se ka bon adhajo, ka bon mundësitë. Po, fatë mirësirë, sot ke një familje të shëndosh. Dhe më vjen mirë, një familje të shëndosh, ti prej 3 vitesh nuk jemë përdorues i alkoolit, më vjen mirë që ke arritur të amposhtësh këtë ves, sepse ti e kuptove që ai ves të ndau nga familja e parë. I kishte mundësit edhe kjo, me madhon atë kurajën edhe atë nëndimit që unë shkoj drejt kësaj rrugës që jam sot, si kur gruja dytë Majlinda, që u bësh kaktarë me familjen e vetë, me vlerëzit, me vajzën, me gjithë, mu vunë ku në dramu që unë bëj gjithë gjanë që unë të lanë alkoholit. E kuptoj, por prapë, unë zdoa ta bëj fajtore dhe në në Albionës. Jo, nuk e bëj fajtore. Se nuk ka luftuar. Unë besë që e ka luftuar gjithë ditë me ty, që ti të lija alkoholit. Sëtë deta në Shqipëri, femrat janë ka shkuj shumë mash leki. Legi ka tërbu femrat, sëtë sonë për shumë gjithë shka rrugve, deta. Mos ti marim gjërat kështu që femrat janë ti më tregove që nuk di asë të lezoj, asë të shkruaj, nuk ka bërë asë një vit klasë shkollë, të këtë pasur mëndjen pas lekut. Ajo me ty është dashëruar, ka kryuar një familje dhe gjëra... Edhe leku shpesh herë nga trojtë, të se shkri këtë dyqa me blirë të azhona, dhe ja këthej kështë që jabën këdhajt, ja këthej këtë dyë dhe ikë... Po mirë, mos të imë këtyre detajve, sepse jam e sigur që ajo donan tjeki, pak rëndësika, ajo sot ka njësë një jetë tjetër, por ajo që ti të intereson më shumë është vajza. Albiona, a ke mundur kur dole nga burgu të pyesje, të kërkoje, ku ndodhësh vajza juaj, se ti ke mësuar që ajo sot është martuar, ma di në përshkëm dhe fotot. Ndërsta këto foto mos të abuzojmë shumë regjia, le t'i heqim. Unë e kontaktit... Ajo është martuar, ka kryuar familjen e saj. Unë e kontaktit, Odeta, i kom u masi u shpërngunë nga këtunë dhe ikin me shpi në institut. Në institut, po? Po, dhe masi këm lërë nga burgi, këm pas kontakti me vajzën ti, me ta kësha rrugë vje që shkojshan shpisës mulleje. Dhe pas burgut, e këta kuar vajzën? Po, nuk mulleje këtë që unë shkojt e banesa, mo, sepse kësha e parë... E qartë, por nëna ta nëzirë të vajzën? E ta kësha në rrugë, unë në momentit që vajzën pak e në rrugë... Ta silë të nëna? Ikë ke vetë vajzën. Po mirë, ta silë të nëna vajzën për ta takuar? Jo, nëna, s'ma silë ke... Po kush ta silë të? Sikur ta shme kalu me dalë një kafe, se nga prapë, se prapë... Po kë njoftoj e ti për orarin që do vijen atë orë dhe takoj e vajzën? Se njoftoj shafarën, në rrasisht,
A, ti prise vajzën kur dilën nga shkolla, apo nga kopshti, nga shkolla në atë kohë? Dilëshin, sa jo mas ditë i vedar ke parë me vajzën, me nërë. Po nëna ka qenë në djeni që ti e takoj vajzën? Kush? Nëna. Po, ka qenë djeni. A ju prapë së ka penguar? Jo, së më ka penguar. Pra ajo, ka vazhduar sërisht që të të lejoj të takosh vajzën dhe ka bërë gjën e duhur. Gjëja se pas ka qenë fajtore në asë një moment, me sa po kuptoj unë. Ta shumë ta shodita se faj mali më ljallë dhe të voglat. Unë e kom pranua, shdo fajtimin e kom pranua dhe prapë sot i pranoj, sepse gabimi fatali më ljallë dhe të voglat. Kur një person, për shumë, ti mund të apësht të gabim që gazetare sot këtu, unë mund të apëj ma të vogl, po faj në madhë dhe dhe të voglin i mërë ti parë, prasysh. Kuptova. Edhe unë ja farin nga që ajo skrazot më mua se unë jam mashkull edhe një mashkull me femën nuk kapet dot. Jo, jo, mos jam dakord. Se sa do ti të fuqishëm me femën, prapë se prapë burri e mund një femën, edhe kështu që ja. Po ne nuk flasim për fuqi fizike, se normalisht një burr nga ana fizike fuqia e mund një grua dhe e dhunon, por nuk jam dakord, të drejtat janë barabarta, të dyja gjini. Ja, kam falë gjë, edhe ju urë jetë lumtur. Jo, por ti ai ke kërkuar falje, se ti shpeshherë më thua. Si kam kërkuar falje asnjëherë. Po ke mundësi ti kërkosh një falje? Pra ato që i ke bërë, sepse ti gjithë një të thojnë në këtë studi që e kam falur, po qëfar i ke falur? Ku ka gabuar ajo, Artan? Ajo vajzës ta ka penguar? Shumë zhëna i kam falur në djeta sa ka ardhë, ka marë robat nga shpia jene, ka ike, prap... Po se në desaj personale ka marë? Prap ka pranu, ju me roba, me qa ka pas. Se në dhe veta personale, dhe lapin me roba sikurisht edhe ka ike. Me makinë. Edhe prapë se prapë u ullë që në bisë të eshën prapë pra ne kemë arë, po ta shumë si jam lodër. Artan, gjatë kësaj kohë që ti kryove familje, sot ke një familje të shëndosh, jeton me bashkëshorten e dytë, i bërsërisht baba me një vajzë, a ke mundu në përmjet rrjeteve sociale të kërkosh vajzën, të shkruash? Jam mundu. Ka arritur t'i gjesh një adresë në llogari? Dy adresa që i kam gjetë në Facebook, po? Nuk mu ka përgjigje, si ka pa fare. A nuk i ka parë fare? I kam shkrujt Adrianës edhe i ka pa dhe më ka ba blok. Të ka blokuar. A keni mundur do t'ju të merë një informacione se ajo jeton brënda teritorit të Shqipërisë apo ka dalë jashtë teritorit? Së ka marë asë fillet informacion. Ti nuk di asgjë se ku jeton ajo? Ja, nuk e di. Në përmjet njerëzve të saj apo miqve të përbashkët? Asë kam taku njerëzve të sajna, asë miqë, asë kërka. Ti nësot s'kam taku njeri, asë kam pyt njeri për ta. Kardur në këtë studio? Une kam marrë nga të kje studio vetëm se si ma dha truni edhe kur hina e pash raport të dhe ja u kam njek shpesh herë emisionin edhe keni ba shumë emisione që i keni gëzu shumë zemra edhe keni ba gjitha gjitha për gjitha për të... Të falenderoj, sinqerisht për besimin dhe që ke klikuar të kërështë e kanali on report të vë. Unë disha edhe me i hi me vetë në teme sepse nuk është që kom shoqëri sot si bajnë shumë për mua. Qa do që t'ju thamë dhe në tretë nësë me i thijë rëvinë pas meje, por s'kom desh që t'i hi me budaleshane, me gjetë, ku ashtë, ku sashtë. Këto nuk janë normale dhe nuk e të se veprona ashtu. Unë të thashë ma mirë për edhe të emisioni pa gjurë. Dhe bërë mirë që erdhe në këtë studio televizive. Edhe ta njekë me një farë drejtësie, që edhe jetë më shofin edhe më thonë një kjo boni budalekin se unë u martova, ata është dhe më prish jetë. Jo, e kuptoj. Ti e martuar, ti ke kryuar familjen tënde, ajo ka kryuar familjen e saj, por ajo që ju lidh tashmë, besoj përgjithsisht është Albiona, normalisht. Fatë mirësisht ka ndalë edhe televizionit, më ta njekësh nga televizioni, mas 10 vjeç, mas 30 vjeç, edhe s'ke konflikti me ta, as vje policia, as kur që anë, nga këtu dalë shumë i lirë dhe ikin shpi shumë i lirë. Artan, besoj... Së mvetë kush më rapa. Jo, e kuptoj qartë, ju nuk keni më probleme me drejtsin. Jeni dënuar e keni kryra të dënim. Se po me angaj zonë grus, po të denoncoj gruja. Se po të doni sërish me gruan e dytë këto gjëra? Po, problem. Por, duhet të sileni mirë me gratë. Sot jam ba ma ga burat, se sa... Artan, jo. Nuk jam dakord me këta, Artan. Filigi ju ka ba mirë, burat. Jo, jo, ju ka bërë mirë. Ti ke kryer vetë dënim për dhunë në familje, por realisht, unë realizoj një emision prej 4 sezonesh dhe shtuar shumë numri grave të cilat dhunohen nga bashortët. Shumë. Ti e ke kryer vetë atë dënim. E kam kryer vetë. Dhe besoj e ke kuptuar çfarë ke bërë. Një gabim që sot ti vazhdon këto pasoja ti vuash, por nuk është normale që në vitin 2022... Sot e kam gruën e dytë edhe... Gruaja të trajtohet si një sklave dhe të dhunohet. Unë jam kundra kësaj gjë, duhet të stop punës familje. Nëse bëbëm në lodhë një konflikt, unë e kur, këpë thonë e vetën teme,
Mendoj me thon për dhe me e gjet me tjetër me mua se më shkon me anë jashtë ta vras as ta therr as ta pres. Po patjetër ka divorc, ka ndarje. Siç ka martesa, ka dhe ndarje. Kjo është jeta. Çdo gjë shkon me shef. Sot se çmem kush më ardh me të kap në zërt. Po normalisht. Edhe kështu që kur e shef nuk e çam me thon as kujna. Njerëzit që të dhruar kanë fjalën, ti ndajnë disa gjëra apo ti bashkojnë. Nuk është dhuna fizike ajo që mund të zgjidhë të gjitha. Dhe më vjen mirë që pas kryes së dënimit ti mendon tashmë kështu. Bashkëshortja e dytë është në djeni që ti ke ardhur në të studio, besoja nuk të pengon që ti të kërkosh vajzën tënde të parë. Unë i kam thënë para ca kush, dhe jam ka thënë jam në kreatanin që edhe po ke zotin e marë, mund të bishë dhe tjetoj në Nëse Albiona mund të nëndjeki, ke një mesaj për vajzën, qëfar dhe i thoshe nga të studio? Albionës mund të thëmë si qovë si pranën, Se më pranuaj e s'ka ka shkëtë, sepse unë jem bavaj biologikë, sa ta që të më humën dhe sa do... Po. Po nga kjo studie dhe i thëmë Albionës se mos i dit i dit, babi jëtë dhe duhet. Dhe bish në atë opozit sa baba jëtë dhe duhet edhe dhe ta kërkojsh. Po momenti që ajo mund të më kërkoj mua, ka mundësi të shdukem së ku mu ka shduka ajo mua. Ka që thëmë Albionës, nuk i bëndë babë asaj që ka në kra nona vetë. Po mirë, mos... Nuk i bëndë në kra asë nona vetë, sepse... Ma atë njëri ajo jeton... Unë e sot gjenë ekonomike nuk kam mirë. Unë kanë një mu vlasë të gruës shumë, i palindërën nga kjo studio, që më kanë dhënë shumë për kraje, edhe s'ma kanë për me në dimë sot. Por, mesajin për vajzën e për sole. Kam një vajzë që e kam për të arritë, nuk kam unë mundësi të tash. Amelia, që edhe Albiona ta di që ka një motor. Po, edhe e thëmë Albionës që Po? A, motër, a, vla e presim që të vinë në edhe një jetë. A, pret një fëmi tjetër, të dytë. Po. Që si ajo, jo për motër, të apoj për motërën edhe për ata që të vinë jetë, që të ketë pak të në komunikim, mu gjithë shka kemë ka ashtinë, që të ketë në motër atë komunikim me zveti. Me një ratë tjetër. Se njerë së në ikim punë teme edhe ishë bashkëshurë të jetë. Të ketë dhe me të vetë, jetë babaj. Edhe ata ka një jetën për para, së. E kuptoj. Ajo është 13 vjeqe, kur Albiona shkojnë moshën në nënës vetë, Ajo së kur ku hesh para, ajo është... Artan, unë uroj që ky mesazh të përcillet dhe të shkoj në veshin e dur, unë jam e sigurt që ish partnerja juaj do reagoj. Do na marri në telefon, këtë e them nga eksperienca për historitë të tilla që kam trajtuar, ne do vetëm i bashkë në kontakt. Edhe në qovë se do reagojnë, ajo mund të bëjnë një reagim. Unë, gjatë gjithë kohës po flasë me stafi, nëse ka në një reagim në të transmitim live, nuk kemi. Asi vërë reagimi në këtë momente, por jam e sigurt, në momenti që kjo emision pas 2 orëve do t'jetë në kanalin tonë në YouTube, ajo do njoftohet, do t'a shkoj emisioni dhe do na telefonoj dhe këtë them nga eksperienca se kështu më ka ndodhur. Asi zhanë, nga kjo studia, tham asi zhanë, nuk kam, asë nuk e kërkoj, vetëm thjesht komunikim. Unë të falenderoj, si gjërisht që të pata në studin e emisionit pa gjurëm, do mbetim në bashkë kontakt për gjithë shkatë. Falenderoj, Artan. Falenderoj të juve. Ka ardhë momenti da shumisht të ndjekim sërish këshillat e biznesit, rikthehemi bashkë në pjesën e fundit. Jemi rikthyer në pjesën e fundit dashumish dhe në këto minuta që na kanë mbetur, do të flasim për Almir Kalemaj, një peshngritës, një 43 vjeçar nga Cakrani i Fierit që ka humbur zhollë kontakti me familjen konkretisht në datën 14 prill të vitit 2009. Ndërkohë që regjia më ndihmoi menjëherë me pasaportën televizive, ky është Almir Kalemaj dashumish, ku ditët e fundit e kemi trajtuar gjatë historinë e tij, pasi ka mbritur një dëshmi e rëndësishme, e cila po verifikohet edhe nga ana e familjarëve, konkretisht nga motra e të humbrit, Ardiana Kalema, e cila ndodhej në Greqi. Unë dua edhe me zitën e sotme të japim një material me detaje, pikërisht se si ka humbur Almir Kalema dhe intervistën që kam pasur me babajnë e tij në studion e emisionit Pajgjurmë dhe rikthehemi. Zhdukja e papritur e Almir Kalemajt nga banesa e tij në fshatin Buzmadhi Cakranit në Fier, ka ngritur pikë pyetje të mëdha për familjarët. Kampioni peshngritjes në ekipin e Panathinaikos në Greqi humbi gjurmët në maj të vitit 2009, një muaj pasi ishte kthyer në Shqipëri. Por dëshmia më e fundit hedh dritë mbi fatin e 43 vjeçarit, e lidh atë me vrasjen e një biznesmeni që ka ndodhur në vitin 2005 në Greqi. Për këtë ngjarje dyshohet se bashkëpunëtor me disa shqiptar të tjerë ka qenë edhe Almir Kalemaj. Dëshmitari i cili u lidh me emisionin Pajgjurmë në Reports Televizion pak ditë më parë, tha se ishte i mirë informuar për këtë. Ai shtoi se pas vrasjes Almir Kalemaj ka kallëzuar një tjetër shqiptar, i cili sot ndodhet pas hekurave, ndë kjo është arsyeja pse 43 vjeçari u fsheh prej kohësh
autoriteteve greke, edhe sot rezulton i humbur për familjarët. Po sipas kësaj dëshmie, Almiri është thirrur në datë 8 mars të këtij viti për të dëshmuar në prokurori mbi vrasjen e 17 viteve më parë. Nga se bazojni që është Almir Kalemi? Po e njohë nga përpara u të njohë që unë ka të për shkrit që unë bëndë e sigur nga mëndja, të sigur nga mëndja. Por a i qëfar vëndi jeton të atinës? Nuk është sigur nga mëndja të shkor, në kato patis që asë këndonë të ajtë. E tani është të lirë apo është ndaluar nga policia Kalemaj? Kalemaj ka rëndu muaj për parë që është ndaluar nga policia. A i tani jeton i lirë në atin? Jeton i lirë në atin, po. E shë mashtrim për mu. E kuptoj. Para 13 vitit djali im ka qenë i smur. Nga studio emisionit Pa Gjurmë, familjarët kanë bërë her pas here apel për ndim, por fill pas publikimit të rastit ata kanë marrë kërcënime nga persona të panjohur. Jo fakt të tillë dëshmon në një lidhje me Skype nga Greqia motra e të humburit, Ardiana Kalemaj, për post shantazheve që ka marrë. Ajo nuk ka hequr dorë së kërkuari të vëllan. E motra tregon për të gjitha kërkimet që ka bërë ndërsa ka zbuluar nxjerrjen e një pasaporte me nënshkrimin Vasil Kalemaj, emër me të cilin njihej në tokën helene. Rasti i zhdukjes së Almir Kalemaj, 13 vite më parë është bërë publik edhe në emisionin analog në Greqi, Fausto Tunnel. Shkëtrimi i një marrëdhënie me vajzën që ai dashuronte, por edhe ardhja në jetë e një fëmie pas ndarjes, që 31 vjeçari ka besuar se është djali i tij, rëndoi gjendjen psikologjike. Në këtë moment e dashurmishë do lidhem direkt me Greqinë, është Ardiana Kalemaj, motra e Almir Kalemaj, që po na prece në një lidhje Skype, e cila ka bërë shumë verifikime, pas dëshmisë të mbritur në ekranit tonë, report të vëja me një herë ka shkuar në policinë, në postën e policisë aty ku jeton, ku ka bërë një denoncim tjetër për vllajën e saj dhe më duke se ka zbuluar detajet e reja. E kam Ardianën dhe e përshëndes. Ardiana, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje nga Greqia. Atëre, e dashur Ardiana, undua edhe një herë t'i japë dëshmin që mbëriti në studio në emisionit Pa Gjurmë, një dëshmi që keni qenë edhe ju në një lidhje në momenti që unë e kam transmituar, ka qenë dhe baba juaj, i cili nuk e besoja të dëshmi dhe e hodhi poshtë. Qëndro aty në lidhje dhe e dëgjojmë dëshmin edhe një herë së bashku. Nga se bazojni që është Almir Kalemi? Po e njohë nga përpara u të njohë që unë ka të për shkrit që unë bëndë e sigur nga mëndja, të sigur nga mëndja. Por a i qëfar vëndi jeton të atinës? Nuk është sigur nga mëndja të shkot, në kato patis që asë këndonë të ajtë. Qëfar lidhje ka këj me vrasjen? Ma shpjegoj që ka bërë të denoncimin. Këj Kalemaj ka qenë vjetëmarës në i vrasje para 13 vjetë. Pa taj dhe është dukarën, në kur policia me gjurëmët e ti, para pak kodësh, ka dhe në emri në të kujtë tjetër. Po? Prandaj është dukur se ta ka pas gjithë në vrasje në një biznesmen i grek. Është shumë biznesmen i njohur, edhe të shumë mirë dhe njërë të ti. Dhe nuk i bëj lekët me duke punuar në patate. Kalemaj është shumë mirë dhe njërë të ti. Por a i tani është lirë apo është ndaluar nga policia Kalemaj? Kalemaj ka rëndu muaj për parë që është ndaluar nga policia. A i tani jeton i lirë në atin? Jeton i lirë në atin, po. Nuk më kujtohet të ata në të shirur për të dëshmuar në prokurorinë e gjykatës lartë, me gjitha të të agjive, tasën dhe do të qumar që të temë. Bëtë fjalë për këto ditë, për këtë vitë? Për këtë vitë, për këtë vitë. Më duket që ka qenur për të dëshmuar të kunë 5 marë, të 7 marë, të këtë tjilë. E dashur Ardiana, atë regjia të mbledhi dhe njerë me Ardianën, besoj që të kam ende në linjë, ju keni qenë prezent momenti që ne kemi dhënë këtë dëshmin. Një shqiptar i cili pretendon se e një vllajin tuaj, a i tregon se a i është shëndoshë mirë, ndodhet në shtetin grek, konkretisht është në Athinë dhe është akuzuar për një vrasje të një biznesmeni grek për para 13 vitesh në bashkëpunim dhe tashmë vllaji juaj është me arrest shtëpie në shtetin grek. Të paktën, këto janë informacionet si pas dëshmisë. O, dita, po. E thashe pak më përpara se nuk e dëgjova në emisionin e parë që ishte dhe motra ime. Po. Të jetë bashkëpunëtor Almiri, disa gjëra është e pabesueshme. Por të jetë një diçka i dyshuar është gjë tjetër, por në bashkëpunim është gjë tjetër. Almiri nuk merret kurrë me gjëra të këqija. Gjithsesi ne nuk kemi ndonjë vendim nga gjykata të dimë se kush është i dënuari, nuk dimë asgjë. Thjesht kemi një dëshmi.
kam nisur dhe prova. Dyshohet që është bashkëpunëtor në këtë vrasje. Ju keni shkuar në polici, e dashur Adriana? Po, në 16 tetor të 2010-ës, po? Ma më delë të Almiri ka pasur një makinë pasada, po? Dhe i ka mbyllur pasad, dhe i ka mbyllur dokumentat në 16 tetor të 2010-ës. Po? Dhe kam pyetur me të drejtën e policisë dhe kam pyetur. A e ka hedhur firmën vllai im? Tha, këtë verifikim nuk ta jep policia sepse ku kapet, për çfarë kapet, deri aty ka të drejtë të jap informacionin. Po. Por dhe vërtet ka të drejtë vetëm avokatja. Ktu nëse un kap avokatin, tu të zgjat procedura 18 muaj sa të dalë vendimi para gjykatës. Dhe unë ka marrë vllajin me atë telefon, ka marrë të gjithë të tjerët dhe kanë thënë ka të drejtë dikush tjetër të mbylli letrat e Almirit. Dhe informacioni që mua më kanë dhënë ka qenë, më kanë thënë që ka shkuar trajneri, ka mbyllur këto letra. Me çfarë drejtë ka shkuar trajneri ose dikush tjetër të mbylli letrat e vllajit tim? Atëre, Adriana, ndalemi pak. Adriana, të lutem, ndalemi pak. Vllai juaj ka humbur çdo lloj kontakti me ju në 14 prill 2009. Ai ka dalë nga shtëpia 14 maj 2009. Ai ka dalë nga shtëpia e tij këtu në Cakran të Thjerit dhe drejtimi është i paditur. Ti nga kërkimet e tua në shtetin grek e arritur të zbulosh se një vit më pas, 16 tetor 2010, ai është paraqitur në një nga zyrat aty në Greqi. Paraqitur dhe ka mbyllur letrat e makinës dhe ka kërkuar te Eteria. Periferia ka kërkuar për të vazhduar letrat. Periferia ja ka bllokuar letrat këtij. Pse? Nuk e ka dhënë më shteti grek. Letrat. E qartë. Dhe pse? Keni mësuar nga emisioni, nga dëshmitari një diçka është e vërtetë, të cilën unë vetëm ose ju fuzit si emision ose unë të kap avokate, sepse vetëm të drejtë avokatja ka të ndërhyjë me fjalë kur për paraqitet Almiri në gjykat, sepse është e vërtetë që Almiri paraqitet në gjykat. Flitet për kryeqytetin në Athinë. Në Athinë jeton edhe është në arrest shtëpie. Në arrest shtëpie apo me detyrim paraqitje? Ne të paktën flasim sipas dëshmisë. Ja, jo, në arrestim me shtëpie me fjalë ka të drejtë të shkojë. Nuk është një gjë, nuk është një gjë, por mos hyjmë këtyre detajeve sepse nuk kemi informacion. Arrest shtëpie, detyrim paraqitje janë dënime të ndryshme, nuk është e njëjta gjë. Po? O Dita, me sa kuptova unë këtëja, po? Është detyrim paraqitje. E qartë. Dhe më shumë ka për kam përkraje vetëm bashkëshortin tim, që bëj, pas një informacionin ne kemi këtyr Athinën, ku do që kemi arritur në këtë informacionin këtu. Neve në është dhënë dhe një lagje, e dashur Ardiana. Një lagje se ku banon vllai juaj, pra personi i cili na ka dhënë këtë informacion, aktualisht nuk ndodhet në Greqi. Unë ka folur personalisht me atë pas kuintave dhe më ka dhënë shumë detaje të cilat ne nuk i kemi bërë publike sepse nuk na intereson të flasim për atë vrasje të ndodhur në shtetin grek. Por ky person ka mik familje, shqiptarin tjetër që sot ndodhet pas sekurave, dënuar me shumë vite burg në shtetin grek për vrasjen e shtetasit grek. Ndërkohë ai ka njohur mirë dhe vllain tuaj Almirin, dhe ai thotë, dhe është i sigurt, që Almiri është në arrest shtëpie dhe na ka dhënë edhe një lagje. Një lagje që unë kam thënë emisionin e parë. Emisionin e parë kam dhënë lagjen. Katjo Patisja, nuk e them dot, nuk e jam dot teksti. Është në qendër të Athinës. Është afër te Parathenaikosi ku ka shkuar Almiri, ka jetuar dhe më përpara Almiri. Ka jetuar dhe përpara në këtë lagje. Po. Atëherë vazhdon të jetojë ende në këtë lagje, padyshim që është një lagje shumë e madhe e Athinës. Ndoshta ai na ka dhënë dhe një rrugë të saktë që unë nuk e mbaj mend dhe nuk kam sa jap në këtë moment të transmetim live dhe s'duhet ta jap në transmetim live, por pas kujtave do mundohem të t'jap dhe rrugën. Por ne ju bëjmë thirrje, është momenti të bëjmë thirrje gjithë shqiptarve që jetojnë pikërisht në këtë lagje të Athinës, Katjo Patisja, më ndihmo, e dashur, se ke vite që jeton aty dhe i njeh më mirë emrat e këtyre lagjeve, nëse i njohin Almirin, por dhe nëse vetë Almiri është duke na ndjekur, të reagoj, të lidhet me familjen e tij, të tregoj që është ndoshë mirë, përpos dënimit që ka marrë në shtetin grek, pa rëndësi ka kjo gjë. Është rëndësishme që ai të telefonoj pasi kërkohet nga studio e emisionit pa gjurë me kërkesën e babait, nënës,
vlezërve dhe motrave. Ju e dashur Ardiana, çfarë mendoni? Sepse nësa i është në arrest shtëpie, pa dyshim që e ka mundësin, por edhe në burg të ishte, e aji e ka mundësi që të bëjë telefonat dhe të lidhet me familjen. Ju çfarë dyshoni si motër? Pse nuk e merë këtë hap vetë, Almiri? Odita, po. Në parësi të unë në këto informacionit, kemi zbuluar shumë gjëra të përbashkëta, kur ka ardhur Almiri në Shqipëri, nuk më ka treguar deri këtu. Unë do t'i thoja vetëm Almiri, si kemi ndarë gjërat bashkë Shqipëri në gjendjen e fundit kur ka ardhur, ka pas nevoj për ngrohtësim, ngrohtësim time do t'a ketë deri sa të kemi jetën. Aji është pjesa e shpirtit tim, jam nën e dy fëmijëve, por kam edhe vëndë që Almiri është krau i djatimi, dhe do më ketë krau në djatë, të lutem, vetëm me ndimën e gjithë shqiptarve, sepse ka të patisja shumë e madhe, më jep në një krau të gjithë vëndë tim. Unë uroj që në ditët në vijim e dashur Ardiana të kemi informacione, dëshmitari cilin e ka dhënë dëshmin, tashmë ke mundur dhe ti ta verifikosh, por ndoshta shumë detaje na mungojnë. E madhe që dua të zbuloj me pa tjetër në Palini, kush e ka edhe këtë firëm, që jam mbytur letrat dhe kanë kërkojtur letrat për të edhur, sepse policia do të është ka të drejt vetëm Almiri për të kërkojtur këtë gjë, si të mbytur letrat e makinës dhe të kërkoj letrat në... Por, mua më bënë diçka për shtypje, në momenti që ti ke bërë denoncimi në policia aty në Greqi për vllajin, a nuk të ka thënë policia që ky person ka qenë i ndaluar? Ka qenë i ndaluar, po, më tha që ka qenë... A ju ka dhënë detaje? Ka qenë i ndaluar? Për çfarë ka qenë i ndaluar? Nga një informacion tjetër, sa po kam nisu fotografi që kam pyetur, po. Dhe më ka thënë bindje të plot ke edhe provat i dëgjosh, më ka thënë që jam më se i sigur 70% se ky person është bodyguard. Në klabe të natës. Mund të ketë qenë. Janë shumë informacione që unë dyshoj në kato patisja, nuk di se këtë marë, sepse policia ka të drejtë që ky është detyrim paraqitje në gjykat. Por nuk ka të ndaluar me fjalë të drejtë të punoj. Punon është i lishëm, por në gjykat paraqitje, te kush gjykat, unë të të për... E rëndësishme, Ardiana, e kuptoj, e rëndësishme është që sinjalet që vinë edhe tek ju, por edhe tek ne, tregojnë që a i është gjallë, nuk ka ndodhur asgjë keqe me fatin e ti, sepse mos harroj momenti që ne kemi prezantuar historinë e vllajt tuaj, mendja të shkonte për keq. Një person i rënduar në gjendje psikologjike, momentin që ishte hedhur nga spitali i Fierit, kishte mbritur në shtëpi, ashtu me rroba siç kishte qenë, kishte dalë me vrap nga shtëpia, dhe kush e mendonte që vllai juaj kishte përfunduar në Greqi? Askush nuk më mendonte, sepse gjithë letrat ai kishte lënë. Pra situatën që ka paraqitur babai juaj, ti jepte përshtypje se diçka e keqe mund të shëndodhur me Almirin. Por sinjalet pozitive që po vijnë tashmë tregojnë që ai është shëndoshë mirë dhe ndodhet në Athinë. Por shkoj drejt fundit e dashur Ardiana dhe nuk kam shumë kohë televizive. Por unë të premtoj që kërkimet tona do vazhdojnë edhe në ditët në vijim dhe ne do mbetemi bashkë në kontakt për gjithçka. Dhe unë do vazhdoj të pamundrun për Për të besoj, e ke vlak. Kam 14 vjetë, që nga vita që ka ikur Almiri, 14 maj dhe kur nuk do ndalem. Nuk, asë zotin nuk do, do mjafi fuqi për mos ndaluar kërkimet e ti. Dhe të besoj për këtë pjesë se je motra. I lutem Almiri që në momenti kur ka ikur, që nuk e shëgjërova për erë të fundit, të më jafi mundësit të përqafoj një jetë, bashdoj jetën e vetë. Dhe uroj që ky mesazh të shkoj në veshën e dur, pikërisht tek Almiri, të falenderoj dhe të përshëndes nga Tirana, Ardiana. Përshëndetje dhe ne nga Greqia. Dhe kështu dashumish me historinë e Kalemaj, kemi ardhur në fund edhe përmes ditën e sotme, por të ritakuar bashkë sërish nesër, mos haroni, Pagjum vjen live, çdo ditë nga ana të premte, ora 15:30, këtu në Report TV. Bashkë miru pafshim.